normalisht që koha bën të vetë dhe ne kemi bërë rekonstruksione. Ju si e gjetë ato? Prishu komplet nga jashtë? Absolutisht i shkatruar. Pra këtu ishte totalisht i shkatruar, pa xhama, pa dyrë, pa dritare, pa pllaka, asgjë. Vetëm muret e forta që kishte qëndruar në këmbë si objekt. Bravo, muret e forta. Morëm guximin. Ngjyra si ka qenë dikur? Ngjyrat kanë variuar, normalisht këto të dalur gjithmonë ka qenë me ngjyrë tjetër dhe sfondi ka qenë ngjyrë tjetër. A ka qenë me ngjyra ndryshme dhe atëherë? Ka qenë me ngjyrë tulle, ka qenë në viteve 80 si ka qenë? Po gri, gri mendoj gri ka qenë sepse në atë kohë dominonte dhe kjo ngjyrë. Por çështë sa preket, ne nuk e kemi realisht e riktheve në kemi rikonstruktuar kryesisht sepse nga koha efektet e kohës shifeshin dhe ne kemi ndërhyr, por jo për të ndërtuar, për të ndryshuar, po të veshur edhe brenda, janë ato. Sa mirë keni bërë, ma do të thëjë që u thon të gjithë ata që kthehen tani në emigracion. Patjetër, edhe kanë nostalgji. Se duan të rikthehen në vitet e rinisë. Se Burrelli ka pas dhe shumë ja banxhi që banonin këtu. Gjithë dhe kthehen me nostalgji ose pyesin po Tarzani funksionon. Sa e bukur. Po Tarzani. A biten dhe me emrin disa si dëgjova si herë. Po shumë e bukur. Nuk e di, unë tregova atë që kam dëgjuar, unë tregova legjendën urbane, nuk e di a është vërtet. Të saktë nuk e di as ne. As kurse e di pse quhet Tarzani. Po e di dikush, të lutem ma trego. Pse quhet Tarzani? Ka ndryshme. Ka versione të ndryshme. Ka version tjetër që dikush thotë që ka pas një gatres këtu midis Dibranëve dhe Matianëve, diku ka është i sallë poshtë këtu. Janë zënë. Janë zënë dhe kanë dikush ka thënë ka fluturuar nga dritarja si Tarzani. Pra, janë legjenda, absolutisht asnjëri nuk e di. Legjenda, ta shoh që ka të vendin, sepse më the nga ky është balkoni i Burrellit. Kështu e kanë cilësuar u theqja asaj kohe. Kështu quhet. Që balkoni i Burrellit. Ktu është balkoni. Po këtu ju keni bërë apo kështu kanë qenë? Jo, kështu e kanë. Gurë ato ka qenë gjithë gurt kanë qenë kështu. Wow. Ky mozaiku kështu ka qenë kështu. Ky është një mozaik fantastik. E di që unë mendova se si është e reale. Kështu ka qenë të gjithë. E kanë bërë me shumë dashuri. Shiko si është ngjitur. Shiko, ti nuk ka rinë të dallosh mënyrën se si gurët janë ngjitur. Do doja ti tregoja pak. Shumë e bukur. Me vërtet janë investuar në atë kohë për të bërë një diçka të bukur. Shiko, shiko, nuk ka rinë të dallosh. Kjo është. Kjo është, por nuk e ke prekur fare vetëm pastruar. Me gurë të thyr. Gurë të thyr të ngjitur në formën e këtij mozaiku. Dhe me të vërtetë kanë bërë me shumë dashuri ato arkitekt në atë kohë. Ti jesh dakord. Shumë. Por kohën ishte një objekt që me të vërtetë ishte objekt. Domethënë atë kohë mban mend çdo gjë. Absolutisht. Si ishte kur është hapur këtu, të kujtohet e gjitha. Në darkë këtu, sepse pastaj edhe varfëri, po fillim viteve 80 është edhe birra dhe në mes e kishte, pastaj filloi ajo varfëri e viteve 80 dhe neve. Ngjeli vetëm birra pastaj. Dhe i gjithë Burrelli është një plaj rreth 300 metra mbi nivelin e detit dhe po themi këtu jemi në cepën e një plaje që shikon gjithë të luginën këtu, është një pamje mjaft e bukur, një vend mjaft i gjelbrum, është lumi matit që gjelbron aty në luginë dhe ajri është me vërtet i pastër, frekuentohet nga qytetarët në darkë. Do më tregosh çfar shohun këtu? Po, këtu janë disa fshatra. Këtu përballë kemi fshatin Zenisht, më lart është fshati Liz dhe Burgajet, apo Burgajeti. Diku aty ke mjergulla. Është ajo mjergulla aty. Edhe aty janë dhe sarajet e mbretit Zog, të alin mbretit Zog, po të prishura, po janë ato. Se di pse i kanë lënë. Do të ishte një vend peligrinazhi normalisht, sepse po ju duhet të ne krenohemi në Matianë, sepse ka qenë bukur shteti. Është normale që janë. Është çuditshme që nuk është vënë dorë. Jo, sepse ai deri në një moshë të vogël, 9 vjeç, 12 vjeç nuk e di është rritur aty dhe pastaj ka ikur në Turqi për shkollim. Ke qenë ndonjëherë? Kam qenë. Dhe nuk e rënoja totalisht. Banoi njerëz tani ndërkohë atje? Jo, edhe ky mbiemër nuk ekziston më. Fare. Aty jo, fare. Por që ato të rudimentet, po themi, të asaj kohë ekzistojnë aty. Ma aty ke mjegull, është? Po, diku në lartësinë e mjegull, që është fshati Burgajet, po familja Brejtit, dhe fshati Lisë, disa fshatra, komplet fshatrat shtrihen përgjatë kësaj lugine të mati, është një luginë mjaft e bukur, një ndër lumit që ka luginë më të bukur të Shqipërisë, me goxha gjelbrim, vazhdon deri në Klosë, tutje sipër dhe kthej vazhdon nga Ulza, është shumë piktoreske. Ja dhe fiqët e matit po bëhen gati. Dhe fiqët. Fiqët janë tradit për fshatrat e matit, në vërtet një kanë tradit. Po. Frut, një frut mjaft i por pash një gjelbrim të jashtëzakonshëm. Shpreh. Jashtëzakonshëm. Shumë. Dhe nuk arrit ta besoj, edhe ta pranoj që kjo zonë të jetë larg vëmendjes së turistëve. Kjo është një zonë e afër nga Tirana.
Vetëm një orë larg. Po themi në Via Ajrore jemi 35 km nga Tirana. E po ja, ju jeni një prej njerëzve që do sillni turizmin. Ju keni praktikisht një prej zonave simbol të Burrelit. Tani kjo duhet të mbushet me mese dhe me birra të si atko. Duhet, po ne vim dhe ne me korrespondencë, të sepse unë tash jam një punësor në Durrës e banoj në Tiranë, gjithsesi vim me qef. Na tërheq. Pastaj këto stinë janë të bukura, pranvera, vjeshta janë të bukura. Po pse jo dhe dimri kur bie nga herë bor prapë bukur, i gjithë qytetin nxënës e dalin në shëtisin, lirisht e lundin me topa bor. Pra është një qytet i vogël, ka një natyrë shumë të pastër, një ajër shumë të pastër, por dhe jo larg nga Tirana. I ka të gjitha. Ka ardhur koha vetëm që duhet të promovohet. Të promovohet. Promovohet. Ky është momenti të promovohet edhe kanë bërë, të bashkisë kanë bërë goxha punë. Kanë bërë goxha punë. Shiko çfarë parku, nuk e di, është zhvilluar ndonjë film këtë park apo sepse më ngjan shumë ndonjë. Në bazë dokumentar. Në dokumentar. Në bazë dokumentar. Po, gjithë pamjen e parkut. Po, sapo kanë marrë lulet e blinit, se këtu çelin këto blinat komplet dhe këtu si aromë mjalti ngjan që nga hyrja te bashkia deri këtu vetëm aromë lule blini. Është me vërtet pra matianët e kanë dhe të vërtet për zemër këtë park, edhe ato që janë larguar, kur postohet diçka me nostalgji për Tarzanin, edhe vine e pasere këthejnë. Tani do duhet të më tregoje brenda çfarë ke lënë nga dikur e çfarë ke prekur. Për shembull, kjo murale është e asaj kohe. Asaj kohe. Shikosh me kujdes. Kujdes, kush e ka bërë? E ka bërë Petrit Gurabardhi quhet, një piktor i qytetit, lindur dhe rritur këtu. Ta aktualisht është në Greqi. Mbile e kam sjellë edhe herë për të bërë ca, sepse me drejtën e autorit ai mund të ndërhyjë ca gjëra. Edhe po shikosh janë simbolet e asaj kohe, kordelet e kuqe, gazeta Drita, shalli Aksionit, që bën aksion, këtu është lumi që shikojmë, këtu po është lumi matit që po themi i qyteti i dilte bënte. Se qyteti i dilte bënte plazh aty? Po, shumë. Më thonë kjo është reale, nuk është një gjë që ai. Reale. Bitë dhe ai personazhi aty është real. Është shokin, shokin ngushtë i këtij piktorit. Edhe ka bërë, ka bërë shokun. Ka përjetësuar duke gjuhur pesh, gjuhin pesh bashkë ato. Edhe këtu janë fshatë përballë që folëm neve. Gjithë kjo pjesë këtu, duke skuqsh me zenishtin. Po ama ndryshe nga ç'duket tani, ka qenë shumë e punuar. Ka qenë shumë e punuar. Ka qenë realisht. I punon, po tash nuk i lejnë tokat, nuk i lini tokat dhirrën atko. Tash emigracioni, fuqie pakët punëtore. Tani dhe piktori ka ikur. Edhe piktori ka ikur në Greqi. Por që vjen her pas here. E rëndësishme është që kanë ngelur. Dhe kanë ngelur si çosht. Por edhe gjithë struktura këtu brenda, po të vesh re kjo drasa është asaj kohe. Edhe drasa këtu, ma nuk e ke prekur. Mos po thua që i ke dhe divanët. Jo, jo, të vjetër. Të tjerë, të sepse nuk rezistonin dot. Pa. Edhe këto. Po, po, banaku. E asaj kohe. Banaku? Të vendur të asaj kohe. Wow. Komplet të vendur nga ustalarët asaj kohe që dinin t'i gvendin dhe ne kur e morëm çati ndrorë e kësaj, kjo ishte e shumë e bukur. Shumë e bukur. Shikoj çfarë guri. Komplet është dorë arkitektëve, po të vesh re edhe këto muret këtu. Edhe vijës dhe fugët që janë, janë të gjitha të mirë menduar në harmoni gjeometrike me njëra tjetrën. Pra, po ti shohësh gurët dhe fugët që kanë bërë këtë mur, me të vërtet ka një harmoni. Sa bukur. Edhe duke është pjesë fugës, pjesë shumë e gjithës. Po Xhaku? O Xhaku është poja saj kohe, thjesht e kemi bërë, ka qenë jo funksional, ka qenë... Por e kemi bërë funksional duke bërë në këtë... Përdore tani? Po përdore, të është i ngrofët... E këtu shumë ngrofët, të fakte, që ta brenda të kryon një... Ngrofët, ngrofët, është normal, se Burrelit 300 metrë. Më keni ruajtur banakun, keni ruajtur pikturat, keni ruajtur pod... Pa, edhe këto, edhe këto drumë, edhe saj kohe, pa, pa, komplet të saj kohe, dhe më thënë... Kështu që kur e shikon... Paga shumë është original. Është original. Po tjetër ambiente që si keni prekur, ka? Mund të shikojmë? Është dhe një sall tjetër poshtë që është... Është dhe një sall tjetër, një ambient tjetër, okay, më i vogël se kjo. Pjesa e drurit komplet? Po, po. Gjithçka asaj kohe. Gjithçka asaj kohe. Edhe shkallët dhe gurët këtu. Po nuk kemi ndërhyrë. Dhe shkallët asaj kohe. Gurët janë të gdhendur nga ustallarët asaj kohe dhe nuk janë ndryshuar. Thjesht ne mundohemi t'i mirëmbajmë. Dhe kur t'i vi momenti për rekonstruksion, elementet original mirë shtruhen, sepse Tarzani identifikohet me të gjëra, me këto element original. Murët, gjithçka, gjithçka, gjithçka. Tu kemi bërë ndërhyrje, kemi bërë ndërhyrje të kjo sallë, sepse nga lagështira e kohës pati kriju shumë probleme, po e që kemi, ne kemi këtë pikturën,
O sa e bukur. Këtë moralën tjetër këtu, një dasëm tipike matiane, është një pikturë që është bërë nga Miftar Cubej dhe Agim Dervishi. Dasëma matiane? Po, e si që thamë, ku nga harmonie fetare që kanë patur katolikët dhe muslimanët në zonë, këtu është kemi të bëjmë me edhe pjesë katolikët dhe muslimanët, një dasëm tipike matiane. Edhe kjo është pjesë e kohës. E asaj kohës. Se gjatë kohës ishte objekti vefës dhe lakështira dhe erozioni kishin bërë punën e vetë, kjo ishte shkatruar komplet dhe u detyruar. Por ama ke. Por ruajtëm, munduam të ruajmë këtë pikturë që ka nevojë për piktorin që ta restauroj. A, sa bukur. Vazhdojmë me këto ambientet që janë të frekuentuara kryesisht gjatë pranverës. Verës dhe vjeshtës. O, të luleborat, të luleborat. Po jo më do m'japësh? E më do t'japësh tani. Ua, sa të bukura. Po që shkjo mrekulli këtu? Kjo është kopshti luleborës? Kopshti luleborës. E është zakonshme. Qa fati që prita të pushon të shiu se si mund të umbisja këtë gjë? Eva? Që qa mrekulli e? Shi qëfarë është Tarzani, se kur gjonë Tarzani, thua bo, kushe di ka ndeshti atje. Po, të shkërë dhe arkitektura, po të shkërë nga kjo plan, nga kjo këndë vështim, kanë bërë një punë me dëvërtet për të admiruar dy arkitekte të asaj kohë, bëtë fjallë në fillim viteve të 80. Fantastike, dhe më thënë, ju keni ndërhyrë vetëm tek dritaret, praktikisht. Dritaret, sepse nuk rezistonin, dhe kemi rujtë këto kanjëllë dhe kemi bërë një model tjetë dhe ka qenë model tjetë. Ca gjërat vogla, por në tërsin e vetë objekti është original. Ja, është e kashë. Që përkohet me dëvërtet ka qenë një objekt që frekuentohet shumë dhe kush vini nga Tirana këto, po themi të theqes, vini dhe respektojnë këtu, aty është një dhomë pritje që ku doli e i kamarirë. Se ke prekur? Se kam prekur, vetëm o gjakun kam regullu diçka, se është një dhomë me o gjak. Oke, atë do të shikojmë atër edhe atë. Po kopshi më lapa mënd, kopshti i luleborës. Jeshtë dhe konshëm, shumë i bukur. Shiko që farë pami, ke ja i ku pak mjegullo dhe mund të shikoj burgajetin. Gëgja pami. Mund të më afrohet pami atani. Dhe i kota kodrinat në kufirin e mjergut atje është, janë sarajet e zogët. E mira do qesh që të bjeri kjo mjergullu ambi historim dhe të fillojmë të flasim. Duhet të flasim. Ashtë në pasdore, më shkonë dhe. Me historin tonë. Ndo njerë mjafton të atregojmë gjykimin të alëm historianëve. Ne të tjerët, e mira është të atregojmë historin. Historin e një mbreti që lindi me një fshat të matit dhe historin e një mbreti tjetër që përsëri gojdanat tregojnë që ka lindur në matë. Dhe i është Aleksandri i Madh. Dhe unë këtu jam tek Tarzani i famshëm, Tarzani i Burelit, për të treguar historinë e dy mbretërve.